Vabbè, posto a pezzo. Gigi, ci siamo immersito? Ne, lasciamo che non sia il capiesco. Perché non è messo, ma... Che telefono in ha? Era c'è Dor, era Shah, era Dale, smerdi. Te pieghi, smisci. Non è per neanche burger perché non tu raccia, ma non è per ora scrivere di pagliore. Te bili bili, dici me dove sei? Un mi disse che hai tutto qua tre nel frigidiere. Se te qua mi esci, tutto qua ti trovi oggi. Per non come ne bagnoni, per gonte, non c'è te come kit. Ah, a te ci dai un'altra gente, si dice a voi a nessa. Ne compagni, ce ne era, un c'è, d'ora con telefono. Parebbe un'altra se si dice a voi a nessa. Oggi in dia, oggi qua. Ehi, tu pensi bene se frega frega, andiamo, come tutto marvato. Si dice se vuoi a Nesser, beh? Se non scrivi Nesser se cof d'or. Si per d'or, come muore veste? Chi ci aiuta te muoti, può non a dire? No, beh, chi si può non nascondi, oggi. Chi ha problemi mi dici, mi dà mi dici. E ne chi è di fix di dit para, a de bere d'or, a de bere d'or, fa d'or de bere. Non scrivi meci. Con la maier, beh, ta fionia te che applicazione ne muoti, beh, ma non me ne stisci città. Da fare. E poi mamma ci sa. Di qua? O fai non... Se dici che ho problemi con il clima, non hai scelto le prostate, se dici... Hai mai storie, quelle di città. A donna ci sta oggi, ma... Un po' di città? Ma non è alcol, dimmi altre maniere di alcol, adesso. Vai. Buon dì, Tombe. Ciao, Vander. Nuk më deshte të thamë, Amalis ma ke pra shperë t'in këtëm me këtë qëtajme në rabës. Plutëm e, ki gjese e parën e fundit. Për e në e si se birë, ka ishi, vodna pumpa, kazarka, aje kjo. Amo, o babgjish, klemja be i livizën... Për e klemja për e që këtë se birë për kje, klemja, aje kjo, kushnica nuk i bon. Aje, shtaj, mu më kequ maj 28 a shtaj, u musha me frem, nuk ka normal. A të kujtohet e në ere parë, kur erdhe ta mori shtëtën teme. Ketë pet ka gjitë, ketë ato në ingjët, ta kanë shtaj rabën taj. Qullo une e inë gjithë shkën që rrenë. Ma bena se nuk o nërmali kisim kuritën e me ketë fejsim kë kuritë. Bili bili në coca ven që ato une. O babushtë të digji. Të gjindi të të pronë thot. Midisi i dhem coca së të e shtaj rabën tante. Aba jo shtajrët midisi i dhem. E shtajrët e i thët ne dhe tironë dhe të përre ta mojmë rabën për të poshtët se nuk bon. Qullo, njo, 700 euro rrug. 700 euro rrug, fejta në punë. A se mushish, 15 miliarde mushish me benzin. A nuk ka punë e benzinit ta. Nuk ka punë e benzinit, kje ka dhe një defekt, nuk mund. Qëllo shtaj, njo majrë, në punë qëtajna, shtaj dhe alash rabën ta, dhe vesh me mo, dhe ta marrë një rabë majrë, e në ma nuk do t'i kje shto probleme. Akumulatorit, kje, aje, kje, kazar ka një nxim se rehen, okej? Okay. Zdrip shtaj, unë dhe që dhe ta bëgjatë, unë dhe ta pagjuj rabën dhe ta marrë një rabë majrë. Në ke kurit babgjish i kejtë. Po të majrë be, po ta rabën be. Qëllo, njo, le majrë, si qëta ma ka hipre t'i sakin, njo. Ta nervozësh babgjishin qatë shumë, unë nuk pa. Qëllë është taj? Unë dhe ta zjedi rabën, te hiq mu s'fëll. Unë e pagjoj, unë e da zjedi, unë e ta marrë rabën matë majrë, okej? Ma dhe argjitës me klemën një ndrojshim ose? Ne e klemën tej, unë e mire. Qo? Oj, ja ve gjithë të paska këta. Mërdita? Mërdita, Olta. Mërdita? E, qëllë? Ti dhe ndrit te? Po? Ku më ardhë une, kam qef për dhurat një rabë qabji, dhe apish rabën matë majrë që e kini këta. To i kje kitë majrë, matë majrë atë i kje këta. Me që është bërzina, a ka api atina? Qëfar të adosh? Po leje be leje farë bërzina, qëllo, e kishë një me kumplukë. Klem nja, a i a kje, qëllo, të e tras kumplukin, që që ranë që ishë kundë kumplukin e ka këput ligamentin, me ndohë. Po kimi në, e ne me kumplukë, e ne automatik. No, automatik. Kimi, mund të shepni si doni, shepni një arkit. Këtë janë të mëjra, ma pa të shua. Ja. Uje, që jo që kebe? Për rabë e bërë që kebe?
Kjo Tesla. Rapa. Tesla. Me stroke, ja tiene me stroke. O, oh, po po dëmu shim legët. A për këto ka special na për pompat benzinë, s'ka në vend të vet. As do të shpejtë mosh. Nafta. Çfarë të gjimbushë të shpejtë mosh? Se skina është tiket për jashtë, për çfarë? Okej, okej. Ço. Po varbe male, lebe gjithet ki male. Dhe që lësht e ljabi shrabën matë majrë. Cëllën në kini rabë matë majrë këta. Ne këto kiti kimi të majrë, në barë kjo të sajnë dazit. Dej, cëllën në preferësh për këtë. Po unë e pa gjoj, i qëtë mustanaj. Po kimi një gjithë vasë gjeroj unë, rëni rabë. Okay. Po mund të shep një në këtë tjera. E paj, ty pa, po, dhe dëshkim të jetë. Po, bala mund të zidë një, cëllën. E paj. E kjo është e rapa që thashtë se u asëgjeroj, është e në paket, e ka e në për verës e në për dim. Dhe me thonë a fu. Qje, a po, pi këtë keni prake? Kjo është ardhët për Zvicë, special. Okay. Po. Me servise, me këtë? Komplete kje, këtë si doni mund të inin të shef një sion më rendat. Si duke? Shamë më marë, balon. Kone. E po, okej. Okay. Atër hip të ej, andjosh, të këndi. Gjitek po, mund të hipin unë të kalëzysh se që ka okay, pre. Falla, a e kum kallë, a kallët kjo? Po, kallët është, kallët. Po, pëse nuk bon dërdo si dizela gjy... A, më falë, kjo është për dizelave më të rej, dhe më thonë kjo që bon po të jare heq, është me Disney. O, sa marë, pas kem vu plazma këta. Jo, nuk është plazma, kjo është navigacion. A, për që përdoret kjo? Kjo përdoret i kallëzo në udhët. Për shembol e në mund t'i folish kësaj, i ka zush ku dush të shkush, ja apo është një koordinat. Alo, a mund të më qysh të mi që të ngradet? Jo, do të letrare t'i fash. Alo, a ka mund të si të mi që të ngradet? O, pa pëgjish, ha? Nuk e do u me këtë rabën. Se? Po s'ka është ta për të shelë gjomin për të më shelë. A, më falj, kjo i ka elektronik, që të i kje këta kit, mund t'i përdoarish duk me ca në dushë. A, se unë jam tha me shtrof sigar, ja vijat e përqeta. Rebe dhe ndër se kide t'i kalëzuje shtaj kajtë. Më falë që e pa të emnin, ku e ka me njoqin? Jo, kjo është automatik, kjo vetë i ndronë bërzinat. O, pa më gjish, upi kom pluki. Si be? Jo, jo, kjo ka vetëm gaz e në kushnicë, sa është automatik. Dhe me thonë, s'ka nevoj për kom pluk. O, sa mërë, e? Ndronë bërzinat vetë, që e pikta. Po, kom vëz ma ishë gjithi bëjë unë e gjithin? Ta i lirisht mund t'a qizës në dolapat kamën e në të vëziti ish rahat. Abe? Shumë me nëzhet ato marrë që këndi? Po e në më uben vejnë zef. A më falë e kini pi karikeve, se i kini me nëzhemje. Komplet është kjo, është e bome. Ka kariket me nëzhemje. Me struj ka? Po, me struj është. Vetëm. O, pëllësat në vej struja. No, no, kjo pi rabës e me, dhe me thonë që ta i kiti ka. O, sa marrë. Kjo ka në kamerë ka për mbas. Mund të qojsh një këfja se shojsh kitë kamerë, kitë këta të qenë, para. Abe, a mund të në qizim dhe një darëse me atë kamerë? Jo, jo, kjo është veç për rapën, dhe me thonë këtëre kjo. Aaaa. Plus volanin e ka me nëzimje, durët për dimnit e kapish, lirisht. Aaaa. Hecën e ne vetë, mund të programiri shkuje vetë, para, në basë, parking i vetë. Jo, abe vetë, unë e kuel që i këtë... Qa me goldishin atër e lishova të ecë vetën e kështë të radhë në mlerë? Ja, u bedhandër e pa që kallë gjeki, ka senzora vetë që në parkiret kje. E qëllo, bashkë kje kanë këpërtaj, se te i për kësha rabësh. O, se, ma e lo babgjish,
bashkë këtë kom qimë ta marë, e në kur dalë në kafe, ta plasi Selimi në Nazmis, sa e ka një 10 vjetë matë vjetër se une. E, bashkë majë, që këtë da marish, që lalëtan, ne dhe dalim shetë të paljoj këte, që këtë da marim da zjedhim, ta bëjmë kontratën gjojët, e ne që këtë. Pa bon dalim atër të zjedhim. Une hishë në mështripi kom qimë të rajë, rabë. E, po në rajë ki, në rajë ki, ka ki. Majrë, a? O, shumë. Vesh pak, Majki. Ha. Gjibesh ve matë kamë, në ote? Po, e gjallim të kamë në mesh që të nxonë. Na, vëm shile dhirëm, për di për që e kisha. Ha. Dhe me kësi nuk ka komplukën e dhe me ma bjeti mund të qizish kamë në gjamë. Se e këpute ligamentin të e tras komplukën të e rabi tjetër. Ha. Dhe me kë ma bjeti keqë e shanë, qote, e. Po, po, aq kjo, aq kjo. Super, super. Shtaj, në Gjermani? Zvisër, zvisër që një tëra vjetë e ma gjenë. Me po, shko? Me po, maj, ama si mjet që kjo korona, na kam bajtë. Mushlimi, ka e kam bajtë? Nuk, nuk, me po, na kam bajtë. Po, po. Osta, shpajën e shofish, a gjia që të kona, thë, nuk du të më gjie behone, du të alini maj. A, me që kjo forën e te, na kjo ofendat, të t'kam zhudit. Po, ne, kjo shpajët vogla sli. Po? Po, po, mëse duke gjalli marë. Valla, që e bile një dit në theri një një talim një zgra dhe gjenë shkup. Delën në theri në këshon. E në tonë në thamë, haj shkujmë. Ndrek, se s'ngraj në këshon sabat. Shkujmë, o, o, frek e frek. Bile e një një dullë atë një kushit, në qësë e kafe. E disi po qësë në këshon u stalarve. Në qëti kafe tonën. Ne për gjithë ditën, gjithë natën e libëm. Oh. Kur dullë të martën e në qësë e kafe prap. Në zgra qeter, hini. Ja, ja. Ne, o, kom shë dojdi të tuka, dhe në ardhë, tha, gjykini bon, kësha edhe, e një kalzom se për një natë. Ne, që shta punem, vë, tapke, që me një kaldoj atë rasin të. Kur gjo, e në therin mazdar kishko, se ne me blitët që kësha natë, rap, rap, që shkua një sahat ne, a i tha, si bëdhe e bëjni që është frej. Dil të po që të mpe një kafe, ne të e kalka një cigale, në ustahin, qiraki, rap, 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 skjellet, rap, stëropolin, e mërthiki qiraki. Ja, ja. Kur i ardhaj, shpajave që ishte lejë, si u besuat e njerit, ta i rej rahat, për qëka ta, që më zdejte, o sta? Me, qa da e që më zdejte, që më zdejte, me skjellet, me pajtë një cigare dhe një kafe, besi se e bëjtë për që më zdejte, po ta i rej rahat. E po, oni, oni, nuk o problem, a gjenë që të e kini, a i bile pagesën dhe babuje, për të maja pimi më më shuafa. Për shumë desë, qa. Për Më mirë dhejta për gjema në gjibëni. Të i një gjëja, i një mërë. Mërë gjëja, qërë. E ardhën? E ardhën me. Ta prajë gjallë jutë. E qëmë mërë gjëja që kini ardhë, kini ardhë, vake qëmë e kini majtë lafin. Më kje me ustani, Filip. Që ustahit? Ande ustahit? Kusha ustahit? Dhe te ustahit, po te gjëje. Unë jam ndim si ustahit. Qiraki. Qiraki, po qiraki. Ustahit e kime si. Kom kjef a gjeja që lë më vëmërë shumë vakët të më bëni mërë, eh? Nuk me, shumë mërë kom kjef të pjasi që të kushirin që gjithë, nisë suaj të më bësh, nisë suaj që që, da qitë nisë rjetën e këta da bëni. Ma mërë dhe të bëjmë a gjithë, ish gajle më kështë. Gajle gara hapë. Nej, në, zarmë be zarmë. Sa të shkoj a gjeja, njaf, djaf. Oh, gjimës dite. A be më lorë. Gjimës dite. Jo, që që të nëjsni, pika të nëjsni, nuk e dhejnë se se më vëmë përgjën për në dojnë. Aja, gjë, shef në loqka. Aja, gjë, për të majë, të nëjsni.
Ave. Majra me nes ta mati, ma, si thush. Ja, dhe në fond dhe mati, ta më lot me iq. Thush në fund? Fond dhe sua si shkë dhe mati. Ama, nuk e dhejbe, si shkujbe, si shkun kjo pun. Para ja vim stiropodin me lepakin, a para e lejma pa stiropodin. Ta, ma unë pajti isho. Në që dy ditë ku më nesim po, më thot. Në YouTube më ndalë atë interneti se në parë, si shkon para, stiropodin e lejma. Shka gjomi në marë me lej se afte. A thot i lejma? Po, unë me ndesi du të lejma, atë kitë vaje një boj, kitë. Në është komplet, a? Po, be? Ma e vëno, sa, që i balkuani për skjerë, gjithu be? Se në lejma një pik to. Po, se larë. Ej, se deve... Gjithi bëjmë? Mara me e thaj. Po, me hilt. Go, po, ne, ka ti nejsim skelet pja gjenoj, të po është, a? Se di si shko me no, pinat nduk është kënë skelet. Skelet pinë, po, ave, mo. Se pa e ki cigarja. Ma, pa, u sta? Ta ju sta? Ma, pa, në fund, shkem të kulmi. Kulmi, ma, në fund, ma kulmi, nalë. A lehet që ta, ja? Po, me ndo qa lejmëve, ti vaje hesho, ma tha, ma marrë edhe u pikit këshime. Qa lejmëve në esasim. Po, ve, daluan. Po, Haji. Po, vajt, Haji. Vajt, Haji. Vajt, Haji. Vajt, Haji. A bëm, Haji, të li ke ustaj, te? Nuk, Haji, a jo ustaj. A, a, te jo ustaj. A bëm, Haji, të vë pes njëse. Po, Haji, pa ish, pa... Qëllë, Haji, që te të ki mori? A mund mi vizatojsh, Haji, një di uq? Ne, vizatoj, një vizatoj, më ngun vizata, uq, arra, uqa. Ama, pse, pse? Mund t'i bëjsh, Haji, një di uq, e? Bëj, pa problem. Po, qëllë? A gjeja, të t'kallëzojmë, pse? Që ki uki në mesh gjitha vizatuesh? Po? Dvuhaje ju me dive. A që ki uki në gjatë, a gjeja, të maje muhe në dutin që vë mora juve, be për jesë s'dik, dhe jasni se a gjeja ju. Nalë po është të repalli kja jo. Sa gjipat be kja gjipat se në përzo? E de i gjipat. Ha? Puna këtë së të rëpolli. Unë e dishëm se para vjes të rëpolli. Ama se dishëm a pinal të mi bosh. Ej, që treja gjina përzo, në marë. O marë usta me elonë këtë zanat. Po? E nesim që shpa gjip. E nesim në që. Kullaja me krep të rria, konë shëndaj të rria. Qo, ujti në... Making. Be di me bilic sa i vëgjët ma i men, be. Që qka një ka qëjt ishe? E di shë vladikën kërë shulte, atë plomin. Tak, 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 e havi i ke qi. Atë kujtojt me puf kërë ke kapa gjia qifin të butka, puf! Alo, shku po në gjia. Gjina? Gjia qifi, ja. Qëllave ka, qëllave këto, be. Qëllate. Meki, o presh. Meki. E, Meki. Si, kjo bubi, kjo fjokshi. A, pse ki fjokshi? E, të kalzim të i kishe fjok të gjata. Ama i ra granata në krajën e qopi atë si biti më kukë qimjë. Se më tek e luftë të kalzoj një rast me luftë në bashkë. A të kalzoj unë i pari? Ha? Ha i kalzoj. E? Lo me ki, se qëton tjendër u bëhet e luftë e madhe. Une, bukla, ki, bubi e në fjok shi. A i s'ka konë, ishte në ditë. A ishe ki pëjnë të brovnicë. E, që atë e kreshqin me granata. Po, po, keq zarë miqë që, keq si e shefte zarë. E në une, me plisë bardë. Dola, me plisë, se me plisë rejshat, po. E ne, ato kreqin ba, e në më thash, a hikën njeri pi granatës? A hikën pi granatës, buta lalek. E në gjësh, e ne, ki pëjnë të bruvnicë me këte, e ne e granata, kur tja ka bo, po, a gjë për ti. E ne, fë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 
Tu më kishe e kapka, ftajre, gjimsin e ftajre s'meki nuk da kisha. Beso, qa që nuk gjithitja e migranov nuk e di si ke. Qa kini tjetër, lo? Kjo nuk kërgjo, qa gje. Me plisu në pse, atere si kisha fjokët e gjata, mjekrën. Veq unë e peshe cigare. Mustjeqit kalzoja. Mustjeqit. Qa be kisi ka kërgjo, kësho, alis me shpica, me maje. Qa gje isha unë e bësha shqipe kësho, dish. Provokacija që thamë shtek to, pi muat e, këmboj që kësho. 73, kur ka ka? No, dimi njësht. Dimi, jem nga trau, kit pi granatës. Pi granatës e ka. Që kësho, beq që kësho, jatë shah, e në kur që luat tak. Një pike kuqe, pis në peri. Mjerë tinati, me plis, me mjekër, mjerë në bare njerë pi Shqipës, tiki. Gjitë bëjnë një cigare. Nuk e kisha në gjepë në vetët, se në vetët e gjate e kisha,
E që i ta pe i vetle, ngoj, e në opalat që i thonë ju këndi, e në takalli. E që bau, kërë bëni një sërë, opalat që, di gjë e ka të hekri, qumis me i perit ke e i hekri opalat që të ishtë ndarë. Mund të marrësh me mend, ta, pati, matë që të i shpëtuava, e në pra vazhdova, e fuga opalat që, në pëse mu dhejmë të shumë, pra vazhdova që kësho cigare, ngoj, në hjesë shumë. Në që kësho, që këndi hjesë shumë, provokacija. Ti nuk u kërgjo, vazhdo shuq, kalzoj majkit historinë me tinkën. E, të shuesh një arun ishëm shtrejnë. Shumë historinë ta? Ishëm shtrejnë ataj paralel me gongën, që qëta? Ata gongën, ata dhej s'kohën. E, lusha snekin ataj se një level më poshë se kitha gjathire kuali, no? Një level me gjatëmi? No, ko me gjatëmi, po. E, ne veç kur t'i kum dhej këto vëjnë, vëjnë, u bi vëjnë, ta që i vëjnë, adi. Veç se kum një di, ku t'ma randarë që kësh pa. E, grejta krejnë rap, tinka, shaj? Tenka, veç kur ti dash pak, edhe i fa! Tenka, hop, ti ten kropa e, da! Me interesant e të që ishin e të imrinë dhe ole le mina, po mina, po mina, mina, une e vazhdova snake, edhe i nuk u muara ma ma ato. E, Majki, se ka zi ki gjarni, ishtë në njerë në rof, në të tre. E ne veçin ushtrej jam, tërmam. E në une, fjokshi, bubin, a kini pjoma? Këto nuk kimi, po dhe është normal nuk kini, se ju dit lingje në festove me 500 pjoma kresi shkote kote. A, po, e ne tu fol me këtë veç kikur këci, fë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 
pushkën dorë. Pak, ja futi çapën tret. Ene kur te ka kap një tjetër për veshës. Ene i tham bubi e mejt e lishoj, ene ki veç e lishe cek. Aj falla, ene hiki, i lan ketë pushkën. Po me ki ketë. Po, e më. Shkoha dhe o se kom po. On, aj, aj, për të marë. Aj, për të marë. Po dje ma. A me e kini rënë, me e kini temë, e? Nuk e kini rënë, po e kini rënë. Po, që e kini rënë? Po që, dëshënë të kimi përvene, ta e flajqe njerën. Dje ma, fëli me ndjona, ne luftën këta, të tre kina kanë Kosovë. Po, e si me përvene në bare të rinë. Luft me ndrao, po të marë.